Kurse te neve jemi le se pra e bebja 5 muaj ose 5 vjeç jemi ne hapat e parë. Edhe ndjej janë kërcimtar pa eksperiencë, domethënë pa personalizëm, nuk kanë bazën, elementin bazë të kërcimit, siç është baleti, shumë teknika të tjera të dansit. Por megjithatë, kam punuar me koreograf të jashtëzakonisht shumë të mirë. Për shembull kam punuar me profesorin profesorin tim që e kam në akademi, Artani Bushim, Artani ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në ansamblin tu. Dhe mos ta harroj ta them këto sepse për herë të parë po them. Artani Bërshimi, profesori im i koreografisë në Maqedoni, kur flitet në Maqedoni për vallën, për folklorin profesional, Artani Bërshimi është një farë mënyrë Panajot Kanaçi. Nëse Panajot Kanaçi këtu e themeloi ansamblin dhe bëri hapat e parë të dansit modern, nëse mund të them, folklorin e përfshijuar me ata moderne, që atë kohë ishte moderne baleti klasik, jo ky dansi kontemporan. Sot profesor Tani ka bë shkrirjen dhe gëshitimin e dansit kontemporan, teknikat kontemporane me vallëzim. Kështu që ju kanë ndihmuar dhe ju duke qenë se jeni në hapat e parë. Po, koreograf që vin tash e kanë më të lehtë. Pse ke zgjedhur pikërisht, le të themi, vallën popullore, le ta quajmë kështu, dhe ti dedikohesh asaj, sepse ku ti, unë imagjinoj ti një djalë i ri, kërcimtar, ndoshta mund të kishe përqafuar, nuk e di, baletin modern, për që më pak edhe më afër me kohën, edhe është më lehtë, kam përshtypjen edhe për t'u angazhuar, për gjetur edhe punë nëse do. Sa i mirë je tek baleti modern? Atëherë kështu, kur kam filluar si fëmijë me kursin në shtëpi, kam qenë si fëmijë i gjallë, fëmija i parë në familje, unë kam imituar Michael Jacksonin, Justin Timberlake këto. Kam imituar ashtu si jam atë. Po, edhe ta se kohë. Kështu që nuk shkoj larg nga moderne. Jo. Por atje te neve, meqense shkolla edukimi profesional mungonte në shkollat e kërcimit mungojnë, te pala Maqedonia jo, kemi pasë, dhe më thonë, munges të nivellit profesional, të njerëzve profesionist që me të marë, me të rjekë, me të marë mas veti. Kështu që gjithë jetën me forca dhe juaja. Absolutisht, edhe vetë mja formë ka qenë ansamblet folklorike, populore. Të kujtojmë që Shkupi numëron 7 ansamble, 7 shoqëri kulturo-artistike, Shkupi me rrethim. Në asnjë qytet në Tiranë shqiptare nuk ka kaq shumë ansamble sa ka, domethënë Shkupi. Edhe të gjitha ansamblet pothuajse janë edhe me grupe të mëdha, të furnizuar mirë edhe me grupe të fëmijëve. Edhe kanë domethënë produktivitet jashtëzakonisht. Kur e fillova në Prishtinë bacheloren, edhe fillova me mu njoft për nga afër me këto lëvizet, teknikat e dansit modern, kontemporan, baletin klasik e du, jashtëzakonisht shumë, ndoshta e kam edhe fizikun e mirë, por nuk i njoh mirë, edhe fillova mi përkushtu jashtëzakonisht shumë, fillum profesorët më mëshuj me një sy tjetër, ti nuk je për valle, ti s'ki lidhe me valle, ti je kërcimtar baleren, a i tjetër dhe këtje një kërcimtar që e një kontemporanë shumë mirë dhe ta do trupi. Filluam me dyshu vetë, 20 vjetë valtar popullor. Po pasaj si e ndave? Po jo, filluam për me mirë përkushtu kësaj, dhe më thonë, këtyve danseve moderne që sot bashkore, që sot bota funksionon me ta. Prej sa kosh i e përkushtuar këtyve? 5 vite, 3 në Prishtinë, 2 këto, 5 vite. Si është e vetën tani? E shoh vetën, si një kërcimtar popullor, po me një me një qasje dhe teknik jashtëzakonisht tjetër. Po hajde na sill një stil kështu, valle popullore moderno. Po do të shkemi hapësirë këtu, po do të shkemi. Po të bëj për tim diplomës, kështu që ju kisha ftuar në Shkup e kam temën e diplomës të dielën, në ansamblin e shtetit. Pra ne kemi pasemi që na e përmendë. Pra tema jote titullohet nga dje sot dhe nesër dhe si thua është gjithë transformimi i vallës shqiptare ndër vite në troje të ndryshme besoj apo jo? Jo, kam dashur të fokusoj tek vallët e Maqedonisë sepse kam bërë një ekspeditë folklorike rreth 2 muajve nëpër treva të shqiptarëve. Po qëndrimi këtu sa po të ndihmon pikërisht për të zhvilluar temën tënde që do të mbrosh? Qëndrimi në Tiranë flas, ose studimin në universitet. Tema praktike apo teorike? Sepse e ndajmë në diplomë. Jo, flasë pikërisht për këtë, ti këtë e ke temë që besë... Ja, zëkonisht shumë. Kjo tema praktike. Kërkon edhe ullumtim, kërkon... Po, nga ana praktike, naturisht. Jo, po, t'jemi qartë. Nga ana teorike, unë kom udhëtu, po thuj se gjdo fundjavë, rrëdhë dy muaj në Shkup. Pra jemi kontakt me Shkupi, nuk e ke... Kom shku në Strug, në Dibër, në Tetov, në... Po, kom shku në përfshatat ndryshme, kom marë materiale ullumtime rrëdhë valeve të vjetra. Kom zëbëllu shumë valle, për shemë, burimore që të nga dominojnë vallet e burrave. Në ashtë ta koha e fanatizmit ose feja ka ndiku shumë që burra...